Për drejt me gazetarin e sportit Florian Karaci, i cili do e për cilë edhe ndeshjen. Atër për shëndetje, Florian, fillimisht si është atmosfera pak para ndeshjes? Për shëndetje për ty, Viola, dhe për qësë shikuesit e Kanal 10. Atmosfera është një shumë e mirë para për tifozët sani po fillojnë të mlidhen në stadiumin Fadil Vogri. Ka edhe shumë tifozë që kanë udhëtuar nga Zvicra për të ardhur këtu. Ka edhe shumë tifoz që janë me origjinë zvicrane, për arsye se ka një shqiptarët një diaspor në Zvicër që janë shumë të madhe, dhe stadiumi pritet të jetë i stërmbushur. Po, Florian, a janë publikuar ende formacionet zyrtare? Formacionet zyrtare ende nuk janë publikuar, por si pas të gjitha gjasave, në mbrojtjet e Kosova do të jenë Ramani dhe Aliti, në krahun e majt pritet të jetë Paçaroda, në krahun e djathtë, lajmi i fundit është se Vojvoda është lënduar dhe nuk do të jetë në gjendje të luajë në këtë ballafaqim. Në vend të tij do të jetë Hargjegjonaj. Mes fushës do të bëhet nga Muslija Dreshevic dhe Betim Fazli. Në sund do të jenë pritet të jenë Vetat Muriçi, Milot Rashica dhe Don Zhegrova. Turset e Zvicra ende nuk janë publikuar formacionin zyrtare, por pritet që dysha shqiptare, sidomos Gjerdan Shaqiri dhe Gani Gjoka të jenë titullar të pakontestueshëm në këtë ballafaqim. Po, Florian, në përgjithësi mund të themi sa janë gjasat që Kosova të kualifikohet në kampionatin evropian? Viola, momentalisht gjasat që Kosova të kualifikohet në Euro 2024 janë minimale, po thua për arsye se Kosova ka humbur shumë pikë gjatë rrugtimit deri më tani. Kemi barazuar me Andorën, kemi humbur kundër Bielorusisë, humbi ajo që i shkaktoi me shkarkim trajnerit Alan Shearer. Kosova aktualisht pas 4 ndeshjeve ka vetëm 3 pikë të grumbulluara dhe i duhet një mrekulli për të kualifikuar në Evropian, duke filluar nga sonte me një fitore eventuale kundër Zvicrës, mund të rritin qasat për kualifikim, edhe pse ato janë minimale.